الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له سبحانه رب عظيم الشان يعلو ولا يعلى وجل علوه وصفاته كملت بلا نقصان سلطانه باق ويبقى ملكه هذا ويفنى الحمد لله تمام vëllezër, akşam edhe sa ka akşami? حي على التنزيل خير بياني قد عم أرجاء Elal Jakupi është imam tash aktualisht në xhamin Lëvizja, Schwäbisch Geminde. Po, edhe për hoxhën keni ndëgjuar që i ka një 2 libra sot me na i prezantuar. Sot ka zgjedh xhamin tonë, na ka dërua Allahu e dëroft. Allahu ja kompenzoft mundin që ka bopi atje që ka dhe këtu. Edhe inshallah na përfitojmë prej kësaj sot që ka me na e paraqit. Sheikh, fjala për ty. Tamam. Allah shpëlbej vetëm atë pak se diçka nuk është rregull ose lodh nuk është. Bismillah. Tash ofër një kohë problem. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Allahun, Zotin e madhrishëm e falendërojmë që na ka të bu, e me këtë ndeje sot na ka nderu. Salavatet tona më të mirat, më të bukrat, më të plotat, ja dërgojmë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe të gjithë atyre që rrugën e tij kanë ndjekur, ndjekin dhe do të ndjekin deri në ditën e gjykimit. Lutem Allahun subhanahu wa taala që neve këtu së bashku të na bën prej atyre që kur të bohen për hir të Allahut në shtëpitë e Allahut mëshirohen. E kur shpërndahen mbrohen. E mos na bën prej atyre që edhe po që se me të mirët të bohen e takohen, po nga mëshira e Allahut privohen. Amin. Të nderuar vëllezër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar një edukat të mirë dhe na ka lënë si porosi. Sikur ne ta praktikojmë që këtë porosit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jam i binqëm që kishim me qenë minimum edhe një 50% ma të dashëm tek familjarët tonë, tek shokët tonë, tek miqët tonë. Cila është kjo porosi? Kjo është vëllezër, porosia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është thënia e tij, kush e lexon? Dhe më thënë, ne e falenderim Allahun subhanu wa ta'ala, po Allahu azza wa jall i ka shpall Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se neve a i don që ta falenderim njëri tjetrin për të mirat që ja bëjmë njëri tjetrit. Unë sot vëllezër zemërsisht ju falenderoj nga zemra që sot ju dita e pushimit keni pranuar që sot vini të prezantoni në këtë promovim të këtij libri, të këtyre 2 librave. Andaj ju them secilit për juve mirë se keni ardhur. Mirë se keni ardhur në promovimin e këtyre 2 librave. Këtu është flajeri i atyre vëllezërve tjerë se
se në kam bëha tjetërën, po inshallah taala ndoshta vin dita dhe bëhet. Pra, neve sot inshallah taala do të kalojmë disa çaste të mira, të bukura, që ndoshta nuk do t'i harrojmë në jetën tonë, nga se jemi të bu për me i promovu 2 libra që kanë lidhje direkte me la ilaha illallah. Mekkeja është qyteti i imanit, qyteti i la ilaha illallah. Qyteti që ka lind pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është rrit dhe e ka thirr popullin e tij, ashtu sikurse i kanë thirr të gjithë profetët para tij. 124.000 profet, gjithë kanë thirr la ilaha illallah. Abdullah ibn Zubejri thot nuk ka profet i cili nuk ka ardhur në Mekke. Ai edhe shoqëruesi e tij. Është një xhami në Mekke, e dini ju, një xhami që është jashtë Ka'bes, që kanë ardhur 70 profet ju në falë në atë xhami. E dini cili është ai xhami? Besoj se që e dini, që nuk e se mas dikush, nuk e se ngriti dorën. Mesgjid El Khif. Është ku shkohet, më thënë haxhilet ku shkojnë tek Gurzit, Mina, kanë thonë sahabët, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se në këtë xhami thotë janë falë 70 profet. 70 profet kanë falë në çat vend, çat xhami. Pra, jemi në promovimin e këtij librit, nëse arrim e kry sot, jeni na fitimtar. Atje pyetje, përgjigje edhe një herë ndërhyrje, nuk pata mundësi që me e krye dhe këtë librin, e ditë që edhe kjo është bashkë, këta dyja që shkojnë bashkë, është libri i, dhe me thënë, historiku i Medines, ku është pjesa e dytë e shahadetit Muhammedur Rasulullah. Ky qytet, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kalu pjesën e fundit të jetës së tij, në këtë qytet ka zbrit gjysa tjetër e Kur'anit famulart, në këtë qytet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju kalan shumë porosi sahabëve të tij. Andaj, ai i cili ka shku në atë qytet, ai i cili lexon për atë qytet, i kupton disa gjëra ndryshe se sa ata të cilët nuk kanë lexuar dhe nuk i din Mekken edhe Medinën. Të nderuar vëllezër, një gjë që është me neve që duhet me ditë secili prej neve, që ndodhen në fakt po vetëm një meditim. Çdo mëngjes vëllezër kur zgjohemi dhe e shohim sahatin, ne si musliman, si besimtar, praktikues të islamit, kur ta shohim sahatin, gjëja e parë që na kujtohet është namazi. Çka do të thotë namazi vëllezër? Namazi është më ngrit, me marr abdes edhe më u kthy ka kibleja. Apo më u kthy ka Mekkeja. Më u kthy ka ky vend. Kjo vëllezër përsëritet me neve për çdo ditë. Ju jeni vetë një dëshmitar se sa të fillojnë fëmija me urit të shtëpia, fillojnë me i emitu babën edhe nanën, edhe ata falen. Edhe shumë është interesant vëllezër, subhanallah, që fëmija nuk e ka bëjnë kiblen. Si ta shohin që baba falet këndi, ata mo nuk falen, ka në njëon tjetër. Edhe ata e mësojnë se këndi është Mekkeja. Na ndodhen neve vëllezër edhe në punë kur shkojmë, si besimtar, pa tjetër që me u falë ka ona e Mekkes, ka ona e Ka'bes, drejtim të Ka'bes, drejtim të kibles. Po kjo ndodhen vëllezër edhe me fëmijët kur të rriten kapak, që kjo është një prej metodave të mira, nëse do me e thire vladin tënd me eduku me bënë namaz, vendin më të mirë ku e donaj, ka kibleja, do të me abon një xhami të vogël. Kjo është një prej metodave të mira. Pra vëllezër, 2 miliard musliman në botë, kur ata dojnë me falë, me u falë, pa tjetër e kanë që kthehen gjithë ka Mekkeja. Kudo që të falen muslimant, namazin e taravis, namazin e gjumas, namazet e bajrameve vëllezër, e kanë pa tjetër që të kthehen ka kibleja. Vëllezër, a ju ka shku mendja dhe njëherë që numri i namazeve ne që falemi, vetëm farzet për një vjet, jënë parafërsisht 6.205 farze. Po që se jemi për atyre që i falim edhe sunetet, ka 12 rekate për çdo ditë, atëherë plus 4.380,
kur të vim vëllezër, të llogarisim farzet, sunnetet, vitrin, duhan, namazet e teravis, namazin e vitrit. A dini vëllezër, ne sa rekat i falim për një vjet? Sa është ky numri vëllezër? 13.014 herën e duhet më u kthy ka Mekkeja. Allahu azza wa jalla ka bo. Me bo që dikush e ka fillu namazin edhe kthehet kështu, si pranohet namazin. Pa tjetër është më u kthy, dhe ma thënë, Allahu subhanahu wa ta'ala na pas ka bo neve diçka, një urdhër që të ktheme ka shtëpia ati, për çdo ditë si besimtar, një gjë që ne nuk e praktikojmë edhe me vendlindjet tona. Ne për shembull kur këtu për shembull në Gjermani kur ina, a na shkon mendja për çdo ditë më u kthi ka Kosova, ka Maqedonia, jo. Ama ka Mekë duhet kthehemi. Ky libër vëllezër është një prej librave që na jep informata që ne duhet dim për ata vende sa më shumë. Po që se dikush falet që 10 vite, ai 140 herë minimum që është kthi ka kibla. Dikush nëse falet 50 vite, 650.000 herë, më shumë se gjysmë milioni është kthi ka kibla. Vëllezër, neve duhet ta dim advent, se Allahu azza e ka beku. Për me dit advent sa më mirë, kemi nevojë me dit ndërtimin e Ka'bes, zona fillën, historikun e Ka'bes. Kush e ka ndërtuar Ka'ben? Kush thot Ibrahimi alayhis salam? Sa janë? Sa veta thujnë? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dikush dëni mendim tjetër? Ja, Ibrahimi alayhis salam. Tash dhe shifni vëllezër se ka edhe 3 mendime tjera parafërsisht. Po që se dojmi me e kuptu më të vërtet çka do të thonë, çka do të thotë kibleja, Ka'bja, Mekkeja, vetëm ti mendojmë që e kemi një herë fars në jetë me shku deri atje. Allahu subhanahu wa taala ka obligu. Kjo është një prej vlerave të Ka'bes. Edhe kush ka në Mekke, nuk ndodhen historikisht në asnjë qytet që para se me hindë një qytet turistik që ti ndrysh teshat. Përveç se në Mekke. Do me shku në Mekke? Po, atëherë e këta tesha jo, me ihrame do të me hinë. Ka gjëra të rëndësishme tjera që ne me bu me i dit, kur qëkojmë në umre ose në haq, ndryshe kina me shiu. Ama kushta që me du të me i dit ata sendet. Gjëra që ka ndodhë në Mekke. Po ashtu vëllezër, ka sendet që ka ndodhë pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e sodit, po që se i dim ata, e shohim se sa rëndësi të madhe i kanë dhënë pejgamberët, i kanë dhënë dietarët dhe i kanë dhënë njerëzit e mi, besimtarët e mirë, domethënë japin rëndësi Ka'bes. Vëllezër, misioni i profetëve ka qenë për kujdes për Ka'ben. Ademi alayhis salam, Ibrahimi alayhis salam, gjali Ismailit, më thënë Ibrahimit alayhis salam, Ismaili alayhis salam. Gati se si cili profet është mundu, si thënë, me shku në advent, po disa prej profetëve bile kanë nit edhe e kanë shërby advent. Për me i ditë vlerat e këtij vendi vëllezër, që njerëzit me gjithmonë t'i përkujtojnë se ka lidhje me kënd me imanin e tyre, dietarët kanë veçu libra. Kjo është një libër në gjuhën arabe. Për Mekken. A dini për çka është? Ky libër para mendoni vëllezër, ka cek vetëm edukatën e kujt, vetëm tregjet e Mekkes. Pazaret ku hinë njerëzit që ditë blerje. Vetëm për çata ka fol. Kjo është një libër tjetër që ka fol vetëm për historinë e Mekkes. Jo vetëm Ka'bes, historinë e Mekkes. Kjo është një libër turqisht. Deri sot libër të veçum nuk ka pas për Mekken. Unë falenderoj Allahun subhanahu wa taala që ma ka shtin mend, edhe në zemër që më ul, edhe me i përgatit që këta 2 librat me i përkthy, e kam pas si obligim që unë jam eduku në ato vende, kur e kam kry magistraturën vëllezër, e kam përkthy që këtë libër. Masi e kam kry magistraturën. Kam dash si shenjë falenderimit Allahut subhanahu wa taala. Pastaj si falenderim banorëve të Medines që atë vendin ati unë ku kam jetu me e përkthy se ku kam jetu unë. Edhe ku kanë jetu shokët e mi dhe hoxhollarët.
Arsye e dytë edhe më e fortë ka qenë vëllezër, njerëzit kur vinë në Medinë janë mysafirët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shumica e njerëzve nuk vinë për biznes. Mirë po, shumica atyre nuk i din ata vende dhe së kënaqen aq sa duhet më u kënaqë ata vende. Pse? Se hoxha është i nxorë me një grup, për shembull. S'mundet me secilin me qetit hoxha. Edhe një realitet tjetër ka shumë prej hoxhullarëve nuk e din Mekken edhe Medinën, sikurse ata që kanë studiuar Mekke dhe Medinë. Edhe kanë pa për obligim që me bo diçka që secili njëri mundet ta ketë në dorën e tij kur të vinë në xhamin e pejgamberit alayhis salam, edhe me lexu, më thon, informata, me lexu sende të realta, mos me pas nevojë që me pas hoxhën me veti. Normal hoxha ti shpjegon ndryshe. Mirë po, e ke mundësinë edhe vetë me i pas. Pastaj vëllezër, një pjesën tjetër, do të thonë se këtë librin e Mekkes e kam përkthy kur kam qenë në Mekke. Një fazë tjetës jam detyruar që me jetu në Mekke, në shoqërimin e bashkëshortës që kanë ndërjet, Allahu më shëroft. Atje vëllezër e kam përkthy këtë libër se nuk më është dhënë rasti me shku në Kabe, edhe se kam qenë në Mekke, vetëm një herë kam falë Ramazan, një teravih në Kabe. Në të tjerë jam detyruar që me nit me fëmijët, edhe elhamdulillah që e kam përkthy këtë librin e Mekkes. Librin e Mekkes edhe të Medinës i ka shkruajt një bab me 2 gjemtë e tij. Me të vërtet, kjo është ajo diçka që është e mira, se baba me 2 gjemtë e tij kanë bërë 2 libra që subhanallah janë dhurat prej dhuratave më të mira që ja kanë dhuruar muslimanëve. Vëllezër, edhe një herë synimi është që sot që jemi taku, është që ne shkurtimisht disa prej informatave që kanë lidhje me Mekken edhe Medinën me i cek që janë cek në këtë libër, më e cek para juve. Pyetja ime vëllezër, ne kthehemi ka Mekkeja. Me bo dikush më na bo pyetje, më na pyet. Kjo çka është, a jena të gatshëm vëllezër me i dhon përgjigje ajo? Një herë ma boni njëri një pyetje, kisha mysafir të shtëpia, tha, a bon tha një pyetje hoç, thash urdhna, tha cili pejgamber tha është varos ta këtu në brenda ky vendi. Uhabita. Me të vërtet, ma boni pyetjen, tha hoç tha cili profet tha është i varosur tha në Kabe. Thash nuk ka asnjë profet të varosur në Kabe. Mirë po, ai vllau musliman ka hesna shumë vende ka shku, ende nuk ishte shku në Mekke. Elhamdulillah, ai tash ka shku në Mekke disa herë, edhe ka përmisuat informatën e gabume që muslimanët bëjnë tavaf për rreth dhe një vari. Muslimanët nuk bëjnë tavaf për rreth as një vari. A gjumurat, që a fillim provimit ajo? Bismillah. Me bo dikush më pyet, që ki vendi këtu? Kush ka qenë umre edhe në aqmës përgjigjet? Nuk vlenë. Që shpendit në prata. Tamam. Atëherë për secilin. Që ki vendi vëllezër? Këtu. Këtu televizori se pranon këtë, kupton. Me bo me u pyet dikush, çka ka që këtë vend? A e dini? Me kam Ibrahim. Ibrahimi a.s. kur e ka ndërtu Kaben vëllezër, kur e ka ndërtu Kaben, Kabja ndërtesa në kohën e Ibrahimit a.s. është 4 metre e gjys parafërsisht. 4 metre e gjys. E ka bo me kënd, e ka bo me gjallën e veç ka qenë shumë i ri. Mirë po, hajde me afru. Deri nalt me afru cigullat e materialin që a i duhet. Allahu subhanu wa ta'ala ja ka bo mrekulli që vendin ku ka njët Ibrahimi e se më thuhet, ajo e ka ngrit vendi. Deri nalt që me radhit, më thënë, tullat e Kabes. Mekamu Ibrahim është një prej mrekullive. Sot për shembull te ne, sa ja lehtëson punëtorëve që punojnë për baushtele që me pas, si i thënë kësaj? Skelen e tim, ma skele elektronike, a kjo skele diçka e veçantë. Një pyetje tjetër vëllezër. Që ky vendi këtu si quhet? Ka qenë pjesë e Qovës, që ka qenë më herët e më zgjeruar. Po. Në kohën e Ibrahimit apo më me gabu, është kur është rindërtu dhe ne ka mbet jashtë, po Emri si e ka? nuk ja. Mund është me lexu? Hijri Ismail. Hijri Ismail, dhoma e Ismailit. Ibrahimi a.s. atë kina për herë kina shembull, para se më u kthy
edhe njëherë në Palestinë atje, ja ka rregullu sa ka pas mundësi bashkëshortes edhe të birit vetë që ati me tjenë dhe më thonë tek shtëpia Allahu subhanahu wa taala. Prandaj ka thonë Haxheria, ka thonë Allahu ka urdhëruar, ka thonë po shko, ka thonë se Allahu nuk më hu për këtë. Allahu na mundsof që kështu të ide ku me dhe fëmijët tonë, se një ditë kina me shku, Allahu ka me na thirr, hajde me dal për kësaj dunjas. Mirë pa, jena të gatshëm që fëmijët tonë, a ditë ne kur vdesim, me thonë fëmijët tonë, elhamdulillah, Allahu na ka dhonë edhe Allahu e ka marrë babën. Shumë është më rëndësi vëllezër. Që në Qabe këtë mësim duhet ta marrim. Këtu është vëllezër, është Guri i Zi, është një prej 4, më thënë, vendeve në tokë të cilat janë pjesë që kanë zbrit prej xhenetit. Në dunjë janë 4 gjëra që kanë zbrit prej xhenetit. Një prej atyre çka është Guri i Zi. Që këtë vendin a e dinë dikush për juve? Shumë është më rëndësi. Kandi e menit. Këtu ka një lutje. Lutja me e kërku dënjan. Me kërku Allah me të dhënë dënjan. A me cilën dënja? Halalin. Ma të mirën e dënjas. Prandaj, që kjo është argument. Lutja që ka bëhet të Rabbena, atina, fit dënja hasene. O Allah, të lutemi, na jep në këtë dënja të mira. Ulemoja kanë thonë se muslimani nuk është haram me e kërku, po bile preferohet me e kërku kënd, me e kërku dënjon prej Allah subhanahu wa taala. Unë kam një bindje vëllezër, parja ma halal është parja që ka e fiton besimtari. Ma e mira, ma e beretjeqme. Sa ajo është shumë është kujdestar që me e fitu ma halal. Edhe kur ta mban, e mban me halal, e deponon. Dhe kur ta shpenzon, e shpenzon me halal. A e këtë e bon për hirtë Allahu subhanahu wa taala. Këtu vëllezër, Ruknu Shami. Tash me bobo një pyetje. Ju këtë xhamin e bukur çka e keni. Ne kur të falemi prej këtu, kur ju kur faleni, ka cila on këtu i bini aftë. Ka cila on kthehemi. Ku të mërin namazit yt? Ha? Mendoni pastaj inshallah u taala. Kam e dhënë përgjigjen bi idhnillahi taala. Këtu çka ka vëllezër? Ruknul Iraki, kandi i Irakut. Në aton çka ka atje? Zemzemi. Kur pim zemzem ku shkojmë? Në Safa. Safa dhe Merve. Kjo është vëllezër ajo, si thoni, informat e shkurt që na ndihmon për ta njohur, më thënë Ka'ben për sa afërti. Pra edhe një herë vëllezër, kjo është një mirësi Allahu subhanahu wa taala që sot këta libra e kemi dhe më thanë në detaje informata për Mekken, po jo vetëm për Mekken, po edhe për rreth gjërat të cilat janë historike të rëndësishme që duhet më udit. Sonte vëllezër, inshallah taala do të folim për zanafillën e Ka'bes, kush e ka ndërtuar Ka'ben, renovimet që paraforsisht janë tash është renovimi i 14 që ashtu ndodh, gjigant. Do të flasim po ashtu për zgjerimet e xhamisë dhe vende tjera. Me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Kush e ndërtoi Ka'ben? Kush e lexon? Vazhdoni. Hajde kush e lexon dikush? Hajde Haxhi Murat. Ademi alayhis salam pasi e bëri haxhin dhe i mbaroi adhurimet, i erdhën me lekët dhe i thanë, o Adem të pranof haxhin. Ne kemi bërë haxhin te kjo shtëpi para teje që 2000 vite. Pa. Hadi besë. Assalamu alaikum. Do ulesh atje? Sa ma larg. Subhanallah, kjo është mendimi, një prej mendimeve të forta që Melaqet e kanë ndërtu Ka'ben. Thotë se ne thot e kena bë tavaf. Kjo është një prej mendimeve që e kanë pas edhe sahabët, edhe ekziston në për libra, që Melaqet e kanë ndërtu Ka'ben. Tash kush e lexon? Tamam, hajde diku urna. Ibn Haxher në thëtë libri haditheve të pejgamberëve. Se Ademi alayhis salam është i cili thënë loj
të dy e xhamit. Të dy e xhamit. Kaben edhe Beitul Maqdisin. Edhe kjo është një mendim i fortë shumë. Po ashtu edhe mendimi tjetër që thonë që Ibrahimi a.s. ai i ka bë, ka një pjesë dietarëve thonë që Ibrahimi a.s. është ai i cili për herë të parë me urdhët e Allahut azza wa jall ka shku edhe e ka ndërtu Kaben. Mirë po ajetin nëse e shohim arabisht, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt. Dhe kur Ibrahimi më thënë bashkë me Ismailin i ngritën themelet e shtëpisë Kabes, luteshin Rabbena taqabbal minna innaka antas samiul alim. O Zot, të lutemi prano prej neve se ti je ai i cili dëgjon dhe di. Ibrahimi a.s. në më thënë e ka bo, me ajet Kur'anit e ka bo, e ka më thënë ndërtu Kaben. Mirë po është ndërtim, a është rindërtim? Është rindërtim. Është rindërtim, nëse dojna me i bashku me argumentet tjera, në më thënë atër Ibrahimi a.s. e ka rindërtu Kaben. Atër, kur folim pap edhe njerë kush e ka ndërtu Kaben. Kush e lezon dikush prej vëllezërve? Dikush që nuk ka lexu? Hajde vëllezër. Mundesh? Këtë qytet Allah e ka bërë të shenjë prej ditës së krijimit të qiejve dhe të tokës. Vetëm pak. Allahu subhanahu wa taala ka bërë këtë qytet të shenjtë. Prej ditës kur janë kriju qiejt edhe toka. A ne e dina shumë mirë se njeriu atëherë nuk ka qenë ende i kriju. Vazhdo. Pra, ai është i shenjtë me shenjtërsi që ja ka bërë Allahu deri në ditën e gjykimit. Ajo do të mbetet e shenjtë deri në ditën e gjykimit. Hadithi është në Bukhari dhe Muslim. Mekke e ka më vend i shenjtë. Sot, i thtarët e secilis veçi i kanë tokë, i kanë ata vendet e shenjtat atyre. Mirë po atë shenjtërsia ka dhënë njerëzit, një tjetri ja ka dhënë. Një njeri ja ka dhënë shenjtërsinë e vendit ose tempullit që i kanë. Mirë po Mekkes, Allahu subhanahu wa taala ka dhënë shenjtërsinë. Medines njëjtë, Beitul Maqdisit njëjtë. Këta janë tri, si thënë, fe qillore i kanë që këta vendet shenjta. Pra, kur t'i shohim që këta vëllezër çka na kujtojnë neve? Këta janë ata kufit e para të qytetit të Mekkes. Që njeriu kur të afrohet te këta, edhe t'hin, me njëherë du të me kujtu që tash je në Mekke. Shumë fishohen se vapet. Nuk është vetëm namazi. A namazi po se po. Edhe punët tjera. Tash je në Mekke. Në Mekke, vëllezër, janë parafërsisht 1104 shenja, kështu më thënë që i kanë ndërtu, që të regojnë, më thënë, njerëzve që janë vizitorët, ose banorëve se këta janë kufit e Mekkes. Ata janë kufit e parë, këta janë kufit e dytë. Si quhen këta? Këta janë mikatet. Mikatet, vëllezër, e vlejnë për njerëzit të cilët nuk janë banorët e Mekkes. Ata kur dojnë me ardhë në Mekke, në qytetin e Allahut subhanahu wa taala, atëherë atyre vëllezër i kërkohet çka me i vesh teshat e ihramit. Pra, kush do më ardh Mekke dhe nuk ka qytet tjetër sikurse Mekkeja, s'ka më ardh me teshat e tuaja ashtu sikurse jeton qytetin tënd ose shkon kudo qoftë në botë, por në Mekke do të më vesh këta teshat e ihramit. Edhe me ilon disa punë që i kit lejume. Me uli me parfum, me i pre, dhe më thënë, thojte, disa punë tjera, pse që ata momente që ti esh i preokupum, edhe të kish vetdijen, i ti esh vetdijen e plot, se unë jam qabe, derisa ta krysh adhurimin të plot, 100%. Po ashtu vëllezër, prej gjërave që na tregojnë vlerën e madhe të Mekkes, Qabes, kush e lexon? Hajde vëllezër, kush nuk ka lexu dikush? Ummul Qura është Mekkeja. I thënë aja ama e qyteteve. Që gjithë qytetet janë të lidhet për atë qytet, sikurse krye qyteti. Më thënë, Mekke është krye qyteti i krejt qyteteve në botë. Ati ka fillu civilizimi. Për herën e parë, dora e njerëzit ku ka fillu me ndërtu është Mekke. Ademi a.s. herën e parë,
ndërtim ose renovim, ka filluar Mekke. Mekkeja e cila është kërthiza e tokës, mesi i botës dhe qendra e tokës e thatë. Kërthiza e kujt gjithë botës. Edhe nga ana e sigurimit vëllezër, këtë e din shtetet e mëdha e din, se me Mekke nuk ka lojë. Mekke kur të hupet sigurimi, ka hupet sigurimin gjithë botën ka hupet. Po vëllezër, do më thënë këtë e spjeguma, po? Vazhdojmë? A jemi mirë jo? Doni me pushu 5 minuta? Tamam, bismillah. Ti vëlla këtu nuk je mirë, duket se unë ta zoj. Tamam. Prej gjërave që na tregojnë vlerën e madhe që i ka ky vend, Qabja vëllezër, që ne kemi obligim me shku atje me fal namaz, që ne secili prej neve me shku një herë në jetë është sevap i madh, po bile për pasanikt këtu në Gjermani farse kanë. Dikush kanë për çdo vjet 2 pushime, bën dimnit edhe të verës. Me bë me i thon për Mekë, o gjë thotë ju mbo thot bileta, thotë ju mbo 8000 euro thot haxhi është bë. 8000 euro thotë ju mbo. O e vërtet se çmimet janë rrit Mekë, po edhe te ne nuk kam më shku në Turqi në det me 1500 euro. Tash më është bë 3000. E kur shkosh ti me gjithë familjen tënde me fëmijët, po ashtu restorantat, nuk ka send që nuk është rrit çmimi. Atë pse vim me gjithmonë neve shejtani na bën që vetëm çmimet e Mekës ti shohim. Aty bona ekonomista këtë. Ti nuk shkon për hoxhën. Edhe hoxha pagun. Besoni vëllezër. Kur janë rrit çmimet, janë rrit për krit, janë rrit. Namazi atje vëllezër, me shku, a dini sa bleni namaz atje, sa 100.000 namaze. Sa bojnë 100.000 namaze? Tash për shembull ata që kanë fali qindin atje, është sikur se me i fali qindin ne këtu, sa 100.000 herë. Sa bojnë 100.000 herë? Hajde? Shumë 1.000. Sa? 1.000 për shumë. 100.000. 1.000. Ja, rechts, aber im Text... Ajo diçka tjetër tek. Tamam. Këtu ka, Allah shpële, kuptova. Sa janë këtu vëllezër? Një namaz atje, është sikur se me i fal këtu, ose ku do qofë në botë, 55 vite, 6 muaj e 20 ditë. Një namaz. A pare me ndo 5 kotë namazit. Pra ndaj vëllezër, një gjë që du me ja të regu, kur qkonin Mekke, kur t'hinin Qabe, maksimum mundoni sa ma shumë namaz na file me falë. Se një 2 rekate na file atje, është sikur se me i falë tu vëllezër 55 vite. Shifni vëllezër, nejna umeti i fundit më i njerëzimit. Ina ndoshta ma doptit. Ma para kanë jetu njerëzit e fuqishëm, kanë jetu ma gjatë se ne, kanë bë punë ma shumë ata besimtartë. Ditën e gjykimit, ne kur dalim edhe ata, dikush për atyre ka jetu 800 vite, dikush 1200-300 vite ka jetu. Para mendoni sa sejdë kanë bë ata. Para mendoni sa sadaka kanë bë ata. Sa ibadet, sa namaz kanë bë ata. Allahu subhanahu wa taala neve na ka mëshiru me natën e Kadrit, edhe na ka mëshiru me shku në këta vende. Një herë në vjetë me shku, një gjuma me e falë. Besoni vëllezër, një gjuma me shku me e falë. O vëllezër, a dini që ka do më thonë me hi, si thënë, shtëpit Allahu subhanahu wa ta'ala. Në dunjo me bo me hi në shtëpin e dikujt që është shumë pasanik, shumë krenar, a i nuk të them pas një sent. A i pa tjetër një kërkesë tonë në ti që i shkon me e kërku, të ta kryu në këtë punë. A dini vëllezër se ka njërës që kanë shku të smun, ka njërës që kanë shku me derde, me hale, kanë shku me mëkate, wallahi, Rabbul Alemini, kur janë këthy, e kanë hetu që u kry kjo punë. Plot ka raste vëllezër, që kanë shku njerëzit, para se me shku i kanë provu gjitha mënyrat edhe metodat edhe doktorat, kanë shku atje janë shuru. Vazhdojmë? Nësi një lodhë të regoni vëllezër. Vëllezër, njerëzit kur dojnë me blejt dëkun në vend, një banes me bu një shpi, numër një që ka me ndojnë, është siguria. A është vend ku ka trazira ose nuk ka. Pak diçka me ndodhë, si tash për shembull një Imarate ose dikun tjetër, u krymon njerëzit të pare që ka hikinin pasanikët hiki.
Në Mekke kjo nuk ndodh vëllezër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar se Allahu e mbron Mekken. Thot nuk ka qytet që nuk do të esë në ato Dejjalli me komat e tij. Paramendo që ta qytetin tënd atje, vendlinjën tënd, edhe unë paramendoj vendlinjën time. Kjo është hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në çdo qytet ka me hi Dejjalli. Edhe ata të cilët janë me atë me Dejjallin, shërbëjuesit e tij. Përveç se pas Mekkes dhe Medines. Paramendon edhe në Kuc ka me hi Dejjalli. Mekke dhe Medines e hin. Qytet i mbrojtur 100%. A besoni vëllezër, ka njerëz thujnë kur nuk kena qenë më të rahatshëm, më të qetë prej streseve që i kena me punë, me fëmijë, me këtë, sikurse me këtë. Qetësi, rahati. Allahu subhanahu wa taala që kështu e ka bërë. Vazhdojmë. Prej gjërave që na tregojnë vlerat e Mekkes është kujdesi i profetëve gjithmonë që mos më prish, më bë e mira. Ibrahimi a.s. është një prej atyre. Kur e ka bërë Ka'ben vëllezër, ka qenë lartësia 4 metra e gjysmë. Çka shihni në këtë fotografi diçka që nuk o tashën Ka'be? Dyrë të shkollët. Ha? Dyrë të shkollët. Po, 2 dyrë. Ibrahimi a.s. ka bërë 2 dyrë që me qenë krit njerëzit njëjtë. Kush don, kur don që të hinen Ka'be? Pastaj kur kanë ardhur Kurejshet, vëllezër, çka kanë bërë? Kurejshet kanë ardhur dhe i kanë prishë ata 2 dyrt. Jo, kanë thonë vetëm një derë që ne kur dojmë, edhe kënd dojmë ne eshte. Pastaj ka ardhur Abdullah ibn Zubairi, prapë ka bërë me 2 dyrë. Pastaj ka ardhur Haxhaxhi e ka prish prapë ka bërë, edhe Imam Maliku ka thonë mos e bëni lojt mbretërve, ka thonë Ka'be, lenja që kështu si ka ndodhur. Pra, Ka'bja tash është atë ndërtimin e fundit që e ka bë Haxhaxhi. Mirë po, sikur se thash vëllezër, që kështu do të thonë historikisht kanë di nder të madh mbretërit, pasanik, dietarët, ulemaja që diçka prej pasurisë të hallallit me vnun Ka'be. Sultan Murati në vitin 1629, kur e ka bë rindërtimin e disa pjesëve të Ka'bes Mekkes vëllezër, thuhet 600 hafiza kanë lexuar Kur'an pa ndal. 600 hafiza kanë lexuar Kur'an pa ndal. Këta janë, ose kjo është një prej atyre shtyllave që i kanë bërë kohën Osmanlive. Kam dëgjuar një profesor në Medinë, Sheikh Abdullah Seif ose Abu Seif, thotë sikurse punën që e kanë bërë, thotë punëtorët kohën e Osmanlive, thotë rrallë kanë qenë. Secili prej atyre, thotë, kur ka ardhur me punu, para se me fillu me punu, thotë i ka falë ka 2 rekate. O Allah, pranohe, na mund se ma ta bëjmë më të mirën. Edhe këta vëllezër, parafërsisht këta shtylla kanë një 500-600 vite. Mirë po, në vitin parafërsisht 2012, kur është marrë vendimi për me zgjeru Ka'ben, që me arrit numrin e haxhilerëve deri në 10 milion haxhi, edhe bashkë me umregji deri në 34 milion umregji dhe haxhi, është dash që këtë pjesën e vjetër me e prish, po ashtu me e bu me klima, me domethënë me e rindërtu, kur kanë dash me i hek këta pjesët e vjetra, parafërsisht i kanë hek 2754 pjesë, shtylla, temele ose çka kanë pas. Të gjitha këta vëllezër janë në muzein në Stamboll. Gjitha këta janë në muzein në Stamboll. Kjo është pastaj, kjo është pashtu duket si pikona Osmanlive. Pastaj ka ardhur ai rindërtimi më i madh çka është bë gjigant, çka e kanë bë familja mbretërore, tash ka qenë Saudi, më thonë atje në Saudi, që ende janë të bë renovim vetëm si me lehtësu muslimanëve që sa më mirë, domethënë, t'i kryejnë adhurimet e tyre. Vëllezër, një njoftim të shkurtër, çka ka në Ka'be? Dyert e Ka'bes. Kur hapen dyert e Ka'bes?
Kujt i hapin dyert e Ka'bes? Kush i hap dyert e Ka'bes? A njëri ndonjë njëri prej Kosovës që ka hi në Ka'be? Ha? Jo, ka dhe dikush tjetër. Është një ka qenë student, një talebe. A kini ujë pak? Jo, normal. Ka qenë një hafiz i Kuranit prej hafizave më të mirë. Edhe ka hi në Ka'be, ka hi. Edhe presidenti i Shqipërisë duhet të tani. Normal, këta janë njerëz të cilët janë thirrët prej muslimanëve në kohën e haxhit ose është koha e umrës, edhe si shenjë nderimi i sjellin ata. Mirë, po kjo nuk ju mundsohet kritve. Nuk ju mundsohet kritve. Bismillah. Kur hapen dyert e Ka'bes, a dini ajo? 2 herë në vit. 2 herë në vit. Kohën e Ibrahimit a.s. deri në kohën e Kurejshve kanë qenë hapet për gjithmonë. 2 herë. Ka hin dikush, ka bë dua në Ka'be, ka dalë. Mirë, po kohën e Kurejshve e kanë bë me një derë. Edhe e kanë mbyll një derë. Bile është një prej sahabëve vëllezër se dia keni ndëgjuar një herë. Nona ati ka hin Ka'be, ka qenë 7 zone, ka hin me bë dua që Allah t'ia leçon lindjen. Kur ka dash me dal ka pas njerëz dera s'n ka dal edhe ka lind brenda në Ka'be. Është një prej sahabëve që ki i cili ka lind Ka'be brenda. E dini kush është? Ha? Ja. Kush është një prej sahabëve që ka lind Ka'be? Këtë keni pyetje Haus. Si të nësaj? Haus of Gaben. Subhanallah. Kjo sahabiu ka qenë diçka i veçantë vëllezër. Të mirat që i ka bo para se më bu muslimon është betu që njëtët kam i bo edhe në islam. Që ka që punë të mira ku më bo, njëtët du me i bo edhe në islam. E ka emnin Hakim ibn Hizam radiallahu anhu. Hakim ibn Hizam radiallahu anhu. Mbuloja e Ka'bes vëllezër, gjatë historisë mbulojës, ka pas materiale të ndryshme që kanë bërë. Dhe njëherë kanë bërë prej plehurës, dhe njëherë kanë bërë prej lëkurave. Lëkurat kanë qenë diçka ma të shtrenjta, lëkura e përpunume. Thuhet që fisi i parë ndoshta që e kanë vesh Ka'ben, kanë qenë fisi Himjer prej Yemenit. Pastaj Abdullah ibn Zuberi. Abdullah ibn Zuberi thuhet është edhe i pari që e ka bërë edhe qelsin e derës Ka'bes e ka bërë prej arit. Kurse në kohën tonë vëllezër ka fabrikë të veçantë. Gjithmonë ata që kanë sundusit e kanë pas nderin më të madh që me bë atë mbulojën e Ka'bes për çdo vjet me ndreq, me qendis. Në kohën tonë vëllezër ka fabrika është qel për herën e parë në vitin 1927 në Mekke. Aktualisht punojnë 300 punëtor. Është mundësia me shku me vizitu fabrikën, kur shkohet me grupet të umrës, mirët termine dhe mundet me hi me i vizitu. Për qëndisjen përdorën parafërsisht 120 kg ari dhe 25 kg argjent. Çmimi kushton parafërsisht vëllezër 17 milion rial, që do të thotë 4 milion euro. Parafërsisht. Pas një viti kur ja ndrojnë mbulojën e Ka'bes, një pjesë e çojnë në muzeumin e Ka'bes, dhe një pjesë të, domethënë, mbulojës së Ka'bes ja çojnë ministrave, ambasadorëve, njerëzve që kanë me famë, Qurra al-Quran, që ka i thënë këtyre hafizave të mëdhaj, e kështu me radhë. Është një vëlla musliman, është në Zvicër, kam hita, ja kam vizitu, 2 herë kam shkuar, kam vizitu, subhanallahu, e kam pa, është njëri është i veçantë, me të vërtet. Për punët e mira që ka i bën, Allah azza ka beku, e ka nderu. Në shtëpinë e tij e kam pa mbulojën e Ka'bes. Si e ka marr? Tam subhanallahu, Allah azza dikujt. Para mendo, nuk është as ministër, nuk është as ambasador, nuk është as njëri miliarder, milioner. Allah subhanahu wa ta'ala ka nderuar. Lardja e Ka'bes në Rum. Ka'ben vëllezër e lajnë 2 herë në vit, njerëzit që kanë më kryesor,
prej atyre është imami i Ka'bës, Sheikh Abdulrahman as-Sudais. Pastrimi bëhet me Zemzem, ashtu sikur se ka pastru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Ka'bën me Zemzem në ditën kur ka hyrë Mekke, në Hajjatul Wada, dhe i ka idhujt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e ka pastru prej mende me ujë të Zemzemit. A e shifni sa herë hihet në Ka'bë aty me shkronjat të vogla? 2 herë. Më në fund. Kush di me lexu? Në muajin Shaban, edhe një herë në 9 Dhulhijhe. Kur i bin 9 Dhulhijhe? Ditën e Arafatit. Ditën e Arafatit. Kur haxhilerët janë në haç aty në Arif, në më thënë Arafat, atëherë çka bëjnë? Vinë njerëzit, këta do të thënë hapin, bëhet një me të vërtet një, do të thënë një solemnitet i madh, pastrohet Ka'bja. A tregoj një rast vëllezër. Pas haxhit vinë një herë disa haxhilerë, kanë qenë prej vendeve tona, edhe e pyesin një prej xhollarëve, i thonë, "Hoç, a është e vërtet që ne pas kim gabu, thot, si vjet edhe s'kina haç?" Ka thonë, "Pse?" "Po ne, thot, njerëzit thot, kur kanë dalë, thot, kanë shku thot, në Arafat, dikun kanë shku, ne thot kina nit, thot, e kina pasë si e pastrojnë Ka'bën, i na afru çatë jep, thot. Thot, ju s'kini shku në Arafat?" "Jo, thot, atë ditë thot bile kina boj, kina sot këtë dhuratat i kina blej thot Mekke." Thot, "Jo, Allah ju e përraf, thot, tavafa çka i keni bë, më haxhin thot se keni bë. Vitin tjetër prapë do të marr." Ata kanë qenë prej vendeve ku ka pas komunizëm. Komunizmi ka qenë tepër i ashpërt. Edhe kanë shku pa para përgatitje. Vëllezër, guri i zi nuk është i gjithë pjesa e gurit i zi kjo është. Nuk është kjo i gjithë guri i zi. Guri i zi, vëllezër, gjatë historisë ka ndodhit mdhaja që ka ndodhur ndonjëherë që e kanë marrë gurin e zi, e kanë vjedh gurin e zi. Pastaj kur e kanë kthy, më thënë ka qenë guri i zi i thym, parafërsisht janë 8-9, më thënë, copa të vogla, gurës vogël, në madhësinë e hurmave. Nuk është ai guri i cili ka zbrit prej xhennetit, për cilën ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, guri i zi ka zbritur prej xhennetit. Ai është i bardhë si qumshti, e mëkatet e birit të Ademit e kanë nxjerr atë. E ka bon zi, subhanallah. Dhe njëherë dikush thot, çka ka lidhje, thot, mëkatja e puna mes meje dhe mes Allahut azza wa jall. Është e vërtet, ajo është mes teje dhe mes Allahut azza wa jall, mirë po mëkati ndikoka edhe në senet e ngurta. Ashtu sikur se ndikon ibadeti. Një njeri me një vend ku bën ibadet, ai vend e bekon, e kërkon. Ai vend e bekon edhe kërkon. Edhe një njeri me një vend ku është mësu me bojë mëkat, ai vend se ne duron. Ai vend se ne duron. Se kam me dëshmu një ditë, më thonë, se ki thot, shpinën tem, thot, o Allah ka kundështu. Allahu na rujt. Kalojmë vëllezër? Po. Prej vitit 1933, te guri i zi pa tjetër që me pasë roje. Gjithmonë. Ka ndodhë këtë, ma ka të regu një profesor, ma ka të regu që kam vjedh një pjesë të gurit zi. Edhe e kanë marrë në perëndim e kanë quë. E kanë analizu atë gurin, edhe kanë ardhë për fundim se këj gur nuk tjeka si kurse gurët që ka e në tokë. Këj guri i zi, e ka një send të veçantë që se kanë gurët tjerë, e ka atë aftësinë e skenimit. Kush kalon, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush e përshëndet këtë gur me ashtu si duhet me e përshëndet, ka me dëshmu ditën e gjykimit ky gur se ja rab ki filoni thot më ka përshëndet. Subhanallah. Guri i zi çka bën? E skenon njeriu. Ne sot për shembull mas shumë viteve, kur shkon për shembull të blesh diçka, çka bën ai? Vetëm ja bën kështu diçka, i skenon atë. Çati janë informatat. Afër gurit zi vëllezër, është një vend që shumica e njerëzve nuk e din, nuk ja din vlerën. Shkojnë njerëzit edhe zihen, edhe bëjnë gushp, krejt që këtu për me hi me bo lutje. Kurse vendi ku bëhet lutje është kjo është vendi. Ky vend e ka emrin El Multezem. Mes këndit të gurit të zi dhe derës së Ka'bes. Thot sahabiu, thot, e kam pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam mas tavafit, ka ardhët edhe unë gjithët më trupin e ti dhe u lutë.
Sejid ibn Gjubejri, Abdullah ibn Zubejri, kanë ardhur dhe këtu, janë lutë, gjatë janë lutë që Allahu t'i ruan prej zjarmit të xhehenemit. Po, Ruknul Yemani vëllezër është po ashtu një prej vendeve që lejohet me shku me e prek, me e përshëndet në Qabe dhe është suneti i fortë. Abdullah ibn Zubejri ka bo 41 halka këtu, kjo e ka emnin Shadrvan, e ka emnin, është më thënë ndërtimi i poshtë murit të Qabes, e ka bo me qëllim të izolimit që mas me hi ujë mrenda. Këtë që e kam bo me qëllim që mas me hi ujti që mas të adopson. 41, dhe më thënë halk janë këtune, për kohën e vëshimeve. Është me kamu Ibrahim, janë shenjat e kamëve të Ibrahimit a.s. Subhanallah vëllezër, 124.000 pejgamber. Nuk ka për asnjë pejgamber shenjat qarta, sikur se janë që këta shenja për Ibrahimin a.s. Për asnjë pejgamber nuk ka diçka shenjë qartë që ka met deri ditën e sodit, sikur se shenjat e kamëve të Ibrahimit a.s. Zemzemi vëllezër është uji më i mirë në rrezullin toksor. Allahu na mundsaf që të kemi në shtëpiat tona gjithmonë zemzem edhe hurma. Vëllezër, kur nuk ka qenë më lehtë me pru zemzem të shtëpia se sa këtë kohën tonë. E dini çka thonë dietarët vëllezër? Zemzemi është uji më i mirë thot në tokë. Një pikë prej ujit zemzem është sa 1000 pika prej ujit më të mirë në botë. Një pikë. Është mubarek. Allahu azza e ka beku. Prej bekimeve të Allahut subhanahu wa taala vëllezër është që kur uji i zemzemit nuk ndalet. Ata që punojnë me ndërtimtari vëllezër, me bunara, me këta sente e din shumë mirë, se nëse ka një bunar që këtu, edhe bëhet një ndërtesë diku në rrethin, hikën bunari, hupet ky ujë. Sa ndërtesa ka për rreth Qabes. Ende uji i zemzemit është edhe del i fuqishëm. Për një sekond thujnë 18 litra. A mund ta paramendoni vëllezër? Po. Sa minare i ka Qabja? Janë 13 minare dhe i pari që i ka ndërtu është Ebu Gjafer el Mensuri, lartësia është 89 metra minares më të gjatë, kurse në Medine parafërsisht është 100 diçka metra. Dyert e Qabes sa janë 155 derë. Porosi vëllezërve të cilët shkojnë umre edhe shkojnë haq, që mos më u hup, kur shkojsh në Qabe, mbaje mend fotografohet derën për cilës derë ke hi. Dera më e afër që e ke për te hoteli. Se 155 derë, janë dhe më thënë, shumë dyrë janë. Edhe ka mundë si njëri që më ngatru edhe pastaj, më u demoralizu se u hupa. Vëllezër, deri këtu parafërsisht janë 9 renovime, rindërtime që jo është bo Qabes, duke u nis pe Omer ibn Khattabit deri tek Sultan Selimi. Kurse mesin atyre ka qenë edhe një shërbim për Qabe dhe rreth Qabes që e ka bo zonja Zubejde. Ka qenë bashkëshortja e Harun el-Rashidit, vëllezër, dhe kur ka shku në haq, ka pasë sa vështire kanë haxhilert, nuk kanë ujë për me marë ujë të bollshëm për abdest, për më u pastru. Edhe jep urdhën e thirat kryesorin e kujt ndërtimit. Thot duhet me i pru, me asiguru në Arafat haxhilerëve thot ujtin edhe në Mina. Ata marrin edhe e kalkulojnë, kanë thënë shumë ka më në kushtu. Nuk ka me met asgjë prej financave thot tek Beitul Mal, tek banka, tek arka. Ka thënë, sa ka më kushtu? Thot, ka më kushtu shumë. Ka thënë, bjerni, ka thënë, punoni, ka thënë, filloni, po qoftë një kazëm që dhe ti bini, edhe me kushtu edhe 1 lirë altanit. A dini vëllezër sa altan është pagujt? 700 mithkal, 700.000 mithkal, 700.000 mithkal janë 5.950 kg të arit, që janë investu
për më e bo kjo është domethënë ai uji që e kam pru, lumin e kam pru, që më e bo njerëzve me marr haxhilerëve me marr ujë atë. Gati se 1000 vite vëllezër ka shërbi ky ujë. Deri para 40-50 viteve, pastaj është bo kanalizimi edhe ndryshe është bo. Ujë që është prej Taifit e prej vendeve tjera kam pru më shumë se 30 kilometra, e kam pru, më thënë, me këtë planifikim, hartim, e kam pru me këtë punë të madhe, i kam pru atje. Pra, parafërsisht 700 milion euro ka kushtu gjithë ki projektet. Edhe njëherë thëmë vlezër, si cili prej atyre që ka punu, ka investu, e kam pas synimin me i shërbi kantë, me i shërbi misafir të Allahu subhanahu wa ta'ala, haxhiler dhe umregjit. Dhe e kanë ditë si vlerë të madhe të nderë, dikush më thënë ndoshta prej atyre dhe ka qajt me u dhonë mundësia që me bo një investim qabe. Jo si cili t'i jepet mundësia. Wallahi vlezër. Jo si cili t'i jepet mundësia. Këtu vla të regu vlezër një dobi që e kam dëgju, isha këtu në Gjermani me një vend ku t'u boshin pare për me blet një xhami. Hoxha tha, kur e kryte tha xhamin, Kosovë, mas 2 javë thët vinë njani, thët, hini në xhami, hoq, unë tha këtu jam, qka ka nevoj, diçka për xhamin, të regom, unë tha ta paguj. I thash nuk ka nevoj. U habit, tha si, edhe ja qëtë hoxha listën, që kjo paguj, që kjo paguj, që kjo blej, që kjo regullu, që kjo ndërtu. Pra, edhe punët e mira vdezër, e kanë një fillim edhe e kanë një mbarim. Keme kërku pastaj me bëbastipet mundësia. E dini vdezër se ka miljardera kanë meke, nuk jepet mundësia që me bëdë një hajrat. Pra ne i thëmë vdezër, kur të vim puna me Allahun Azza wa Jall, mas kurseni. Për qëf diçka edhe thjesht. Ma e thjeshta që ka është vdezër me blenë një Kur'an, ma atë rogën kër e blenë, si të në mu kër të morë është një rogë, blenë një Kur'an. Që e dëkun kër letëzohet e Kur'an. Prej renovimeve vëllezër, prej ndërtimeve, këtu është edhe vëllezër këtu është një prej renovimeve gjigante që e kanë bojë këte janë të gjemeratet, që haxhilerët e kanë pas tepër vështirë që me e kryat obligim atë detyrë shkaku i pa rregullsisë. Tash me këtë ndërtim që ka kushtu miliona është rregullu. Po ashtu prej zgjerimive të tjera që ka janë bë, domethënë është edhe zgjerimi i kujt ose domethënë lehtësimi që ka e bë për punën e Zemzemit. Këtë ka bë mbreti Abdullah, e ka bë një fabrikë të madhe ku për çdo ditë 20.000 pako përgatiten për kënd, përgatiten për umregjit edhe për haxhit. Haxhive sa më kujtohet, ju është dhënë Zemzem pa parë për secilin haxhi. Si vjet ose këta vitet e fundit nuk e di. Mirë po, është e mundshme që me shku me blet, po duhet me blet me ausweis. Shkon njëru, bën për veten, për familjen, për këtë ndush. Janë mundësit edhe në aeroporta me blet. Vakufi i mbretit Abdulaziz. E shihni këtë vakufin vëllezër. Kjo është ndërtesa që ka është bën Qabe. Njeti është bë këtu vëllezër, para që ka fitohen prej hoteleve, prej shërbimeve, prej dyqaneve, asen mos me shku në kontën e mbretit. Asen. Gjithë me shku fi se bilillah për bëmërsi për hirë dhe më thanë nonës edhe babës. Mbretit edhe që kanë pas babë edhe gruan e tij. Subhanallah. E vladi khajrit. Në vendin më të mirë të bo një vakuf. Njëtën tem, pas këti vakufi, prej vakufeve më të mëdha që e kam pa në Australi. Vakful walidain. Vakfi i babës edhe i nonës. Vakfi për babën edhe nonën në Australi. Vakuf vëllezër, subhanallah. Edhe myftia kur e kam bajt fjalimin tha, nuk e kam tha të lejume me ju tregu se kush e ka paguajt. Jo tha këtu janë, mirë po nuk dojnë me e ditë se kush janë. Subhanallah. Në këto kulla vëllezër, janë 6 kulla janë, lartësia është 817 metra, janë 60 kate, janë 1930 banesa. Këtu, dhe janë parafërsisht 3.000 dhoma dhe ka 30.000 vende për falje. Ka vëllezër, dikush prej pasanikëve që ka paguën Tirana aty, vetëm një Allah e din, a shkon 2-3 hera nuk shkon. Ama e ka rezervu dhomën, e ka qesin. Dhe një herë kur t'i jepet mundësia e shkon këtë. Allahu kur dikujt do me adhon, ja e pa kupton.
vëllezër, pra këta janë domethënë kullat, 6 kullat, ndër kulla ka parqinge veturave. Sahati nalt, çka e shihni, ka fillu vitin 2007 me u ndërtu vëllezër, dhe synimi ka qenë subhanallahu çdo qytet musliman kanë bërë një sahat. Pse e kanë bërë sahatin vëllezër? Pse e kanë bërë çdo qytet ka një sahat kull krye qytet e kanë bërë? E kanë bërë që më tregu vëllezër se koha është e shenjtë. Koha është e shenjtë. Dritat këtu çka janë vëllezër janë përmi 20.000 drita. Edhe kohën e ezanit kur të thirrën, kjo drita kryesore kur kur aktivizojnë, deri në 30 metra shifet që ka hin kohë namazit. A që nuk mërin ezani, po drita shifet që ka hin kohë akşamit në qave, ose koha e yacis, ose koha e sabahut. Po, sahat kulla vëllezër, këtë çka e kanë bërë këtë sahatin, është firma e Gjermanisë është. Që e kanë bërë, janë dikundi ka ulmi, dikundi janë kënde janë. Aje që e ka bërë sahatin, që e ka planifiku, e ka pranu islamin, edhe kemi vëllezër të Maqedonisë, unë e kam jetu parafërsisht çtu dikundi, e kam pas gati 1 vjet e gjys kam jetu taj, se më ka marrë asnjë euro, se më ka marrë pare për me jetu këtë. Nëse Allahu më mundson dhe njëherë të shkoni, umre, bëni një që më shku edhe nëllë, tu është një muzeum shumë është i mirë, është diçka fantastike, me të vërtet. Edhe nuk është vështirë për me hinë, që kjo është muzeumi vëllezër, sqarim të ajeteve për galaktikën, diçka shumë është diçka e mirë, me të vërtet. Kjo është treni vëllezër i vendeve të shenjta për haxhilerët. Rotacioni, se më thon rruga që shkohet, janë 18 kilometra janë. Janë 9 stacione, 3 stacione në Mina, 3 në Mizdalife dhe 3 në Arafat janë. 12 vagone i mbajnë për 1 orë 78.000 haxhi. Për 6 orë i mbajnë vëllezër 500.000 haxhi i mbajnë. Pa ndalë. Nuk është vetëm kjo vëllezër, atje është edhe treni i shpejt, Intercity, si the? IC-ja. IC-ja. Nuk janë si këta IC-t e Gjermanisë, Deutsche Bahn këto, ama dhe ata janë të mire janë. Që shkon për afërsisht 2 orë gjys prej në Medinë shkon Mekke. E kanë lidh Mekken, Medinën edhe Xhidden, aktualisht janë të punu edhe për qytete tjera, është diçka një shërbim shumë i mirë bashkohor. Këta janë vëllezër projektet e zgjerimit që ka janë bo, vetëm e lecu. Kjo është ai projekti që synohet kur bëhet numri haxhilerëve deri në 10 milion haxhi. Projekt diçka gjigant. Me të vërtet. Kërkesat janë të mëdha shumë, se ka njerëz për haxhilerëve që presin në Indonezi deri në 45 vite, edhe sipet mundësia me shkon haxh. Sa është numri i haxhilerëve që bëhen haxh? Po, si vjet vëllezër, numri i haxhilerëve ka qenë parafërsisht ka qenë 1.300.000 haxhi ka qenë, ma pak se sa herave tjera, ma pak se sa para 2-3 viteve 1.600.000 ka qenë. Si vjet ka pas mas pakti. Prandaj haxhilerët kanë qenë shumë të lumtur që kanë bërë tavaf shumë kollaj. Mirë po, ka pas kontrolla të repta. Kontrolla të repta. Unë them, ja vlen. Dikush vjen edhe pagun prej Australisë, prej Amerikës, bare ta bën haxhin ashtu sikur të meriton. Për fat keq them, njerëzit dhe njëherë shkojnë edhe ju bëhen bar, kujt ju bëhen haxhilerëve. Unë për shembull kur kam qenë si student, talebe kur kam qenë, më ka ndodhur rasti që kam pa dikush tin haxhi se azën krevetin e haxhis. Ose vim për shembull dhe ashton klimën haxhia se në dron klimën. Edhe haxhia si ti jeton atë një javë, 2 javë këtë me gripa. Talebe e don për shembull klimën ai se don. Mirë pa, a them sinqerisht, edhe se nga ana jashtme ka një rigorizitet. Këtë është qëllimi që edhe kam pur dhe policia dhe ushtri, vetëm që, si thoj, njerëzit ta kenë një lloj sistemi, se në haç vin njerëz vëllezër që kur nuk ka dalë pi fshatit vet. Jo me dalë pi qytetit edhe shtetit vet. Pi fshatit vet nuk ka dalë. Po prap elhamdulillah për çdo vjet haxhi, kur e notojnë haxhin, haxhi edhe si vjet u kry me sukses nuk ka pas dështim. Që me bë me ndodh që ai numër i njerëzve me u bë dikun të futboll, shteti, ushtria, spitalet, ministri që kanë kom,
edhe kur ta shofish bon vitin i ri për shembull, vetëm shihni festat e vitit të ri, sa të ri u djegën në Zvicër. Plot u djegën. E hupën jetën. Fontina. Vëllezër. A shifni këtë xhamin tuaj këtu çka keni bërë këtë bekumen? Edhe çdo xhami çka është bë, fillim kur janë nisin njerëzit, janë nisin si pranvera, o krit morin pjesë. Pastaj pas pranverës janë nisën në vera, nxefen situatat këtu. Vin pastaj vjeshta, pastaj vin dimri, njerëzit largohen, njerëzit vetëm din me kallzu gabime. Është një send që duhet me e bo, që e ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo një herë, parafërsisht 6 ose 7 herë e ka bo me sahabët, por punët e mëdha serioze që me e marr atyre çka? Beslidhjen. Që ky xhamia vëllezër e ka emrin Mesjidul Bei'a, xhamia e beslidhjes. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ka marrë 2 herë beslidhjen. Një herë 12 burrave në Akabe, betimi i parë Akabes, edhe betimi i dytë pas një viti 73 burra edhe 2 femra. Ka bo, ka thonë që unë kam ardhur për ju, pa jepni besën që keni me ndihmu. Kanë thonë ja Rasulullah, ashtu sikur se i mbrojmë familjet tona, gratë tona, fëmijët tonë, pasurinë tonë, kena me të mbrojë ti dhe sahabët e tua. Vetëm hajde në Medinë. Ka thonë me jepni besën, ka thonë që ju punët e këqija që keni bërë deri tash, tradhtit, kretë keni me lënë. Ja kanë dhënë besën. Beslidhja ka qenë për 5 pika. Një pyetje. A ju kujtohet dhe një vend të ne që i ngjan që kësaj që njerëzit kanë marrë njëri tjetrin e kanë dhënë besën? Kush e din? A kina dhurata haxhi ajo? S'ka dhurata? Me i dhon dikujt dhe një dhuratë. Hajde. A kina dhe një vend që i ngjan? Po. Allah shpëleft. Çfarë tha? Lidhja Prizrenit. Lidhja Prizrenit. Beslidhja e Prizrenit vëllezër, ku është bo? Është bo në xhami. Muslimanët që e kam mësu sirën, hoxhollarët e kanë ditë se duhet me tubu njerëzit vendin më të shenjtë, më të mirë që me ia dhon njëri tjetrin besën që mos me tradhtu. Se kur vin ata momentet më të vështira, vallahi dikush thotë, "Ej, s'pata mundsi." Jo, ti ke mundsi, po nuk deshte. Ama më kur të hapish besën në xhami, vllaut, nuk e deri në vdekje nuk e tradhton, nuk e dorëzon. A u kuptum vëllezër? Këta janë vetëm, më thënë, një pjesë, si më thënë, atyre informatave që janë të libri i Mekkes. Ashtu sikur se në fillim edhe tash ju kërkoj falje për hir të Allahut subhanahu wa taala që nuk pata mundësi me e kryer edhe librin tjetër sonte, pa me shpresë që Allahu subhanahu wa taala do të nderon edhe një herë më ardh më gjatë, special më ardh te ju. Se sikur se ju në punë që jeni nesër edhe unë jam nesër në punë, tash në zot më u kthy. Vëllezër, pika e fundit është si mund të përfitojmë prej këtyre librave. Kam nevojë unë me mësu për juve. Me jepni dhe një mendim. Tips, a se i thunë gjermanisht, Haxhi Murat? Tips, a? Po. Unë të kallëzoj njërin. E para është vëllezër me lexu librin. E dyta me mos shënime. Kjo shumë është më rëndësi. Këtë sendet se një mban mend. Mirë po, kur të merr shënim për diçka, do të thënë është me të vërtet ma shumë bëhet mend. Treta vëllezër është me fol. Rreth diçka e çka nuk e kem qartë. Po edhe për atë çka e ke qartë, me fol një javë për çka, për shembull për Qabën, për Kullën, për dëni send që lexohen. Thash vëllezër, këta libra nuk janë libra të akides, as nuk janë libra të fikhut, as nuk janë libra të sirës. Janë vëllezër janë sikur sa të enciklopedit. Mirë po janë për një enciklopedi, për një vend që janë vend i shenjtë, që ka lidhje me secilin prej neve që kthehen anë tonë, që shpresojmë tek Allahu subhanahu wa taala që atë kthimin tonë na shpërblen. Po. Amin inshallah. Prej metodave tjera që ka është vëllezër, unë nuk kam ardhur me bë marketing xhami, vallahi vëllezër, jo, reklam. Mirë po ka them një send. Sinqerisht vëllezër, ne japim dhurata, se ne kam mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Para mendo kur dikujt i jep dhuratë, edhe ti bëhesh sebeb me dhuratën tënde me një libër për me shku ku në Qabe. Për shembull, ka njerëz të ne që shkojnë ku, edhe këtu është faqen 6, për afërsisht e keni që mundesh me shkruajt emrin e tij. Këtë ka bëj dizajneri, Allah e shpëlbeft.
Haxhi Fatlumi, njëri Mubarak. Paramendu për shembull vëllezër, me e dhënë dikujt prej familjarëve që ti s'e fol shumë për Islam, dhondrit, mingjës e dikujt tjetër, jep që ti folin libra të kupton. Nga ana tjetër vëllezër, mundesh me e dhënë për shembull kujt të rinjve, si dhurat martesore. Apo, te ne çka i qënë sër, më thënë bardaka e këta sendet ata, shumica në atyre as që i shohin, mirë po, kur ta ketë dhondri këtë që këtë kri ati, ma ndrishje, i kujtohet Ismaili a.s. Nga ora tjetër, për shembull vëllezër, haxhit edhe umregjit ne kur i përcjellim. A ka dhurat më të mirë se sa me e dhënë vendi ku ka me shku që me lexu për ata vende, ta kit vet atje, në gjuhën e tij. Se ne e presim për haxhilerëve me na pru dhurate. Po ne çfarë dhurate më të mirë mund të më i dhon? Pare, nuk them që s'ka nevojë për pare, kanë nevojë për pare. Ushqime si morin ato. Mirë po, librat janë 600 gram. I merr dhe i shfrytëzon për hajër. Tjetër send për shembull që mundet me shfrytëzu, për shembull këtu për shembull ndodhen ndonjëherë me vëllezërit që kanë antartë e xhamive. Ndonjëherë xhamit si guçajna, si thënë asaj, si shenjë falënderimi vëllezër. Unë ka shku mendja vëllezër, sinqerisht them, ndonjëherë një xhamatli që ka investu 10 vite. Ne për shembull në antar në DAC ose në dikun tjetër për shembull antar ata ta çojnë ka dënë shenjë falënderimi. Cili është sendi më të mirë që ka mundesh me e dhon me një dikujt të shtëpia? Është me dhon diçka që është në lidhje me fenë e tij. Kjo është libër i lehtë për çdo njeri që mund me kuptu pa vështirësi. Unë kam hyrë një me një xhami më fal Shkup vëllezër. E kam pa një libër që është shtyp paraforësisht para 50 ose 60 viteve. Jo më habit. Subhanallah tash. Libri i parë për historinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra libri vëllezër e ka jetën e gjatë. Lutë Allahun subhanahu wa taala që niyetet tonë t'i pastron, veprat tonë t'i pranon, pjesën që na ka marrë për jetës ta bekon, ashtu sikurse na ka takuar këtë dunjë për hir të tij, edhe një herë edhe shumë herët na takon në ahiret atje bashkë na von. Allah i shpëbleft, Allah i bekoft, të mirët vashtoft, lutjet u pranoft. Ju lutem edhe një herë më bëni halal.